Në panajirin e librit është prezantuar abetarja më e re për fëmijët shqiptarë të shekullit 21. Ky votim interesant është shkruar me shumë përkushtim nga dhurata Sheri, Persida Asllani, Linda Mëniku dhe Lindita Rugova. Kjo abetare është konceptuar si një udhëtim në gjuhën e bukur shqipe, ku mësimi, fantazia dhe imagjinata fëminore gërshetojnë së bashku për ta shndërruar përvojën e punës me të në një aventurë të paharrueshme. Kjo është një abetare alternative, për ne është një udhëtim frymëzues, magjik në të 36 shkronjat e gjuhës bukur shqipe. Është një histori integrale që i lidh të gjitha në një proces joshje për lexim, dashuri për gjuhën, të nxënit, të mësuarit, edukim, dhe në një farë mënyre një pavarësim shumë të shpejt të fëmijës në procesin e të nxënit, të shkrimit të shqipes dhe të leximit të saj. Kjo abetare alternative sjell përvojat më të mira europiane. Një nga rrisitë e kësaj abetareje është rrëfimi i një historie që i lidh të gjitha pjesët në mënyrë të harmonishme, përmes lojrave, aventurave dhe zbulimeve të katër personazheve të saj. Kjo ndihmon procesin e të nxënit, si dhe i ndihmon nxënësit të zhvillojnë aftësitë kolektive, imagjinatën dhe përmasën sociale të ndërveprimit fëminor. Që në shkronjën e 22 të kësaj abetare, fëmijët fillojnë lexojnë tekste të plota të pavarura. Mendoj që është një koncept pedagogjik bashkohor, modern, i plotësuar nga një punë e jashtëzakonshme edhe në nivel grafik, edhe në nivel të dizajnit, që është bërë nga dy artistë të cilët i falenderojmë me zemër, dhe ja ku jemi sot tresuar nga kurioziteti dhe dashuria e fëmijëve për librat. Ju uroj gjithë lexuesve të vegjël një rrugtim të bukur në abetaren. Abetare alternative nuk synon thjesht mësimin e alfabetit, por dashurin për gjuhën, si dhe dashurin për librin, për leximin, si përvojë zbuluese estetike. Mund të përdoret nga të gjithë vogëlushët, brenda dhe jashtë Shqipërisë. Kjo është një abetare që mund të përdoret për të gjithë ata që duan të mësojnë, të shkruajnë dhe të lexojnë në gjuhën shqipe, pavarësisht nëse është një fëmijë i Shqipërisë, i Kosovës, i Maqedonisë Veriut, i Malit të Zi, apo dhe një fëmijë i diasporës, gjithashtu është pak e rëndësishme. Lehtësisht e përdorshme, me fletorën e punës të integruar në të, me një sistem përvetësues harmonik e interaktiv, të gramatikës dhe specifikave gjuhësore të shqipes, kjo është një abetare frymëzuese për fëmijët, për të cilët bota do të jetë hapësira e zbulimeve të paharrueshme, e ndjesive të harreshme dhe e përvojave mbreslënëse. Ajo nxit krejt natyrshëm kërshërinë për të kuptuar e ditur më shumë, për të përfytyruar e shënuar botën përmes fjalës, me mprehtësi e ndjeshmëri njëkohësisht.